të qartë. Kuptova pra ti thua që unë nuk kam personale me Berishën, unë kam me Iden, me atë që ai përçon dhe me faktin që është non-grata dhe kam shumë qartë. Unë kam me Berishizmin. Do të thënë, unë kam me Berishizmin. Berishizmi çfarë është? Është politikë konfliktuale. Shikoj, Berisha është tipiku i liderit ballkanik, sepse Berisha dhe aty ka bërë hile, ka bërë truk. Po ta vini re ka 2-3 ditë që s'del. I ka punuar mendja vetëm të bëj këtë hile. Tani përdor Xhelalin. Apo Xhelalit i interesoj, përfiton në një gjë nga kjo, kjo është punë e tij, se pra gjykoi fare dhe është në drejtë vetë. Me çfarë lidh që nuk doli 2-3 ditë dhe u shfaq atje? Po sepse Berisha mendon për kurthe të tilla. Berisha si interes, çfarë intereson Berisha? Pse kam lehtë atje? Berisha i intereson grupi parlamentar. Berisha ata si emra nuk i interesojnë fare, si individ. Fare. Për Berishën gjithkush që është aty në atë sallë është numër. Dhe gjithkush që është në Partinë Demokratike është thjesht numër. Berisha i intereson vetëm vetja e tij, pozicioni i tij dhe vendi që do të zërajë në politikën e madhe shqiptare dhe në raport me ndërkombëtarët. Berisha është pa grup parlamentar, Berisha është pa parti. Berisha është në një lëvizje parapolitike. Berisha vet luan në postpolitik, në paspolitik, sepse Berisha e zauruar vetveten. Berisha është fenomen politik, pa diskutim. Është fenomen për të studiuar në politik. Por Berisha nuk është një fenomen politik pozitiv që ta sjellë partinë. Berisha e mban në regres partinë dhe e bunkerizon. Dhe këta, pse jam i mërzitur për shkak nga largimi ose nga afrimi që bën ata me Berishën? Jo për faktin se unë nuk kanë të mojë, unë i mirë kuptoj, janë drejtë në tyre. Unë nuk them që këta janë pengu Berishës, apo janë të kapur prej tia, apo janë tradhtare. Ku të qëndron ty e gjithë? Ajo që është tek fakti që ndërkombëtarët shpresonin, sidomos amerikanët, deri dia artikulonin që pavarësisht pozicionit që ka Berisha në Partinë Demokratike dhe mbështetësit e zotit Berisha, gjithmonë në Partinë Demokratike ka një grup, citonin ata, me cilin ne shpresojmë të bashkunojmë dhe që e shquajmë Partinë Demokratike një aset të rëndësishëm. Në moment që ky grup mund të shpërbëhet dhe të shkojnë gjithë te Berisha, ai grupi është ulur në tres me Berishën. Një minutë. Partia Demokratike mbaron më se qenë një forcë e konsideruar nga ndërkombëtarët. E shikohet si e pashpresë. Dhe do jetë thjesht në rrugën e vet. Në atë, është njësoj si të dalësh në orbit dhe të ecësh pa busull, domethënë, sepse nuk ke forcën e rëndesës.